Më 22 janar në kryeqytetin gjerman do të festohet me ceremoni madhështore për vitori i Traktatit të Elizes. Në Berlin, presidenti François Hollande dhe kancelarja Angela Merkel janë takuar me të rinjt e dy vendeve në rastin e 50 vjetorit të misis franco-gjermane. Kancelarja nxiti të rinjt francez dhe gjerman të mësonin gjuhën e njëri tjetrit, duke pranuar se nuk ishte lehtë pasi dominon anglishtja në botë. Traktati i Elizes u firmos me 22 janar 1963 nga presidenti francez Charles de Gaulle dhe Konrad Adenauer. Me gjithë uljeve dhe ngritjeve në marrëdhëniet mes tyre, Berlini dhe Parisi kanë qenë pikat kyçe të Bashkimit Evropian. Fuqia e parë ekonomike evropiane, Gjermania, edhe pse ndihmon de facto financiarisht kontinentin e vjetër, kundërshton rregullisht Francën, numrin 2 në Evropë, sidomos kohët e fundit mbi politikën ekonomike të Eurozonës. Traktati i Elizes, duke filluar nga vitet 1970, krijoi mekanizma bashkëpunimi në ndërtimin gradual të bashkëpunimeve europiane, siç është Tregu Unik, Parlamenti Evropian, Schengeni, Zgjerimi i Evropës, si dhe mondializimin e shkëmbimeve kulturore dhe ekonomike.